Nesër, gjykata administrative e apelit do të vendosë për 5 pallatet 17 kaçe tek diga e liçenit artificial, me një gjysh të montuar dhe një trup gjyqtarësh të diskredituar. Prej ditësh, në media kanë qarkulluar fakte dhe informacione që vërtetojnë se kjo trup gjyqtarësh e përbër nga Arjan Qafa, Enkelejda Metalia dhe Alkelina Gazidede, është në konflikt interesi me këtë çështje dhe e ka humbur parimin e panshmërisë. Megjithatë, të tjera fakte tronditëse po dalin dita ditës. Tashmë është fakt se gjyqtarja Enkelejda Metaliaj ka lidhje familjare me aksionerin e kompanisë Gener 2, Arjan Metaliaj, dhe si e till, nuk mund të jetë pjesë e trupës që gjykon çështjen e pallateve tek diga e liçenit për konflikt të pastër interesi. Gjyqtarja Alkelina Gazidede, prej më shumë se një jave, ka dhënë dorëheqjen nga gjykimi kësaj çështje. E megjithatë, dorëheqja e saj është refuzuar nga kryetari i gjykatës për arsye që nuk i dim. Pra, zonja Gazidete detyrohet të gjykojë një çështje jashtë vullnetit të saj, edhe pse është shprehur për të mos u bërë pjesë e kësaj farse. Por, rasti më i rënd dhe që ulëret më shumë është ai i gjyqtarit Arjan Qafa. Zoti Qafa është dekretuar gjyqtar në gjykatën administrative të apelit në 15 mars të vitit 2016. Në datën 31 mars 2014, Qafa është kallzuar në prokurori nga Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive për fshehje pasurie dhe deklarim të rrem të pasurisë. Gjyqtari i dekretuar nga presidenti Nishani është kallzuar aso kohe në cilësin e ish inspektorit në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, pra të njeriu të ngarkuar me ligjë për kontrolin e punës dhe integritetit të gjyqtarëve. Zoti Qafa është akuzuar për fshehje të depozitës në shumën 100.000 lekë të reja, fshehje të llogarisë rrjedhëse në shumën 2400 euro, deklarim të rrem si dhuratë në shumë 37.000 euro, të cilat i ka disponuar cash dhe më pas i ka përdorur për blerje apartamenti, deklarim i rrem dhe mungesë e burimit ligjor të shumës 70.000 euro cash nga bashkëshortja në vitin 2008, deklarim i rrem dhe mungesë e burimit ligjor, para të dhëna hua nga bashkëshortja e zotit Qafa prej 5 milion lekë të reja. Dhe çka është akoma më e rëndë në gjithë të histori, zoti Qafa është në konflikt interesi, pasi në datë 11 mars të vitit 2010 ka lidhur një kontratë porosi për shtëpi dhe garazh me kompaninë Gener 2. Bashkia e Tiranës denoncon para opinionit publik gjithë këtë aferë, se gjyqi që do të zhvillohet nesër është i montuar, sepse dy kushërinj dhe partner të kompanisë Gener 2 do të vendosin për shkatrimin e liçenit të Tiranës.